Përfaqësuesit e listës zgjedhore Serbia kundër dhunës do të dorëzojnë një raport në Agjencinë kundër korrupsionit kundër presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, sepse ai po udhëheq një fushat partiake nga opozita e kreut të shtetit, tha Serdjan Milivojević, nënkryetari i Partisë Demokratike. Grupi partive opozitare që shpallën listën e përbashkët për zgjedhjet e ardhshme do t'i drejtohet institucioneve të sistemit e mbi të gjitha agjencisë për luftën kundër korrupsionit, sepse duhet të përdorim të gjitha instrumentat në luftën për drejtësi, zgjedhje demokratike dhe të ndershme, thaj. Synimi ynë është që të diskutojmë të gjitha këto shkelje të procedurave para zgjedhore dhe normave ligjore nga Aleksandar Vučić në mbledhjen e opozitës të mërkurën në mënyrë që të kemi një raport të plotë dhe gjithëpërfshirës, që tashmë do të ishte një mjet i rëndësishëm në duart të opozitës në luftën për zgjedhje të ndershme dhe të pandikuara, tha Milivojević. Sipas tij, në bazë të rekomandimeve të organizatave të ndryshme që merren me vëzhgimin e zgjedhjeve, Partia Demokratike tashmë ka vërejtur parregullsi të shumta që janë pjesë e prishjes së procesit zgjedhor, pikrisht para shpalljes së zgjedhjeve. Bëhet fjalë për keqpërdorimin e emrit të Aleksandar Vučić si një njerëz që nuk merr pjesë në zgjedhje dhe padyshim që do të jetë bartës i listave zgjedhore, jo vetëm në zgjedhjet parlamentare, por dhe në zgjedhje lokale, thekson Milivojević. Siç thot ai, posaçërisht irrituese është keqpërdorimi i Aleksandar Vučić gjatë hapjes së infrastrukturës dhe objekteve të tjera ku Vučić, sipas Milivojević, qartazi po keqpërdor me vedi e pozitën e tij të pushtetit dhe ndikimin politik për të ngritur vlerësimin e serbëve ndaj partisë përparimtare. Agjencia kundër korrupsionit nuk ka folur as për keqpërdorime shumë më të rënda në skenën politike serbe. A ka reaguar dikush ndaj akuzave të ish-zyrtares së SNS-s, Zorana Mihajlović, se partia është kthyer në një jukeboks për pasurimin dhe mburjen e individëve nga rradhët e progresistëve? Ne do të bëjmë detyrën tonë, do të kontaktojmë institucionet e do të lëmë të regjistrohen si gjurmë dhe kujtim se si kanë reaguar apo nuk ka reaguar dikush ndaj aplikimit tonë dhe pastaj u mbetet atyre të shpjegojnë nesër pse nuk e bën punën për të cilën janë zgjedhur, tha Milivojević. Drejtori ekzekutiv i Byros Hulumtime Social, Zoran Gavrilović, mendon se opozita duhet të reagojë ndaj faktit se Aleksandar Vučić po udhëheq një fushat partiake nga pozita e presidentit të Serbisë, si dhe të kontaktojmë me agjencinë për luftën kundër korrupsionit.